Banka e Shqipërisë është optimiste për ecurinë e ekonomisë. Në raportin e fundit për besimin e biznesit dhe konsumatorve, Banka e Shqipërisë thotë se në tremujorin e 4, treguesi i ndjesisë ekonomike që mat perceptimin e biznesit dhe individëve për gjendjen e ekonomisë u rrit me ritme rekord prej 13.4%. Ky përmirësim ka ardhur për shkak të rritjes së optimizmit tek bizneset në të gjithë sektorët e ekonomisë. Për sektorin e industrisë, treguesi i besimit në ekonomi është rikthyer për herë të parë pas vitit 2010 në nivelin e mesatares afatgjatë, theksohet në raportin e bankës. Përmirësim të fortë ka edhe në sektorin e ndërtimit, ku kompanitë që operojnë në këtë fushë raportojnë porritjet e investimeve, por dhe kërkesës. Banka e Shqipërisë thotë se rritje dyshifrore në treguesin e besimit ka edhe për sektorët e shërbimeve dhe tregtisë, por individët kanë qenë më të rezervuar për situatën ekonomike. Treguesi i besimit të konsumatorëve sipas vërtetimit shënoi një rënje të lehtë në tremujorin e parë të vitit me rreth 0.3%. Rritja e fortë e optimizmit tek bizneset në tremujorin e parë vjen pasi ekonomia la pas një nga vitet më të vështira në dy dekadat e fundit, siç ishte 2013.